Ndërsa të gjithë kanë sytë nga deti këto ditë të nxehta, ka edhe nga ata turistë që zgjedhin sitet arkeologjike apo muzete e qyteteve ku kalojnë pushimet. Muzeu Arkeologjik në Durrës është një nga ato institucionet të kulturës që ka regjistruar numrin më të madh të vizitorëve këtë vit. Kryesisht në grupet e turistëve të huaj dominojnë polak dhe çek, por interes për 3000 objektet me vlera të rralla që përkasin 4 periudave të ndryshme historike, këtë vit kanë treguar edhe italianët dhe anglezët. Është një pjesë historike mjaft e mirë dhe çdo vizitor që vjen në Shqipëri besoj se duhet ta shohë këtë gjë. Unë kisha gjetur informacione në internet përpara se të vija dhe tani po e shoh bashkë me djalin tim. Kam parë më parë muzeume të ngjashme në vende të tjera dhe këtu po shoh me kuriozitet objekte të vjetra që lidhen me armët e vjetra, pas të cilave është i apasionuar edhe djali im, monedat të vjetra, por edhe zbukurimet të tjera. Është një mjedis i mrekullueshëm që shpalos historinë e Shqipërisë. Ne vim për herë të parë dhe me siguri do ta rekomandojmë këtë vend tek të njohurit tanë në Çeki. Po kalojmë shumë mirë në Durrës, e po ashtu edhe tek hoteli ku jemi vendosur. Nga janari deri në fund të muajit korrik, Muzeu Arkeologjik është vizituar nga 9242 turistë, ku rreth 5000 prej tyre janë shtetas të huaj. Janë rreth 20.900 vizitor në dy objektet kryesore, pra në Muzeun Arkeologjik edhe në amfiteatrin roman të qytetit Durrësit. Pra kemi një rritje rreth 56%. Muzeu Arkeologjik është çdo ditë javës i hapur nga ora 9 deri në orën 19:00, ndërkohë që ciceronët janë në gatishmëri të vizitorëve të huaj për të shpjeguar çdo objekt në gjuhët anglisht dhe italisht.